qenë me pas primaries in the party, ose me pas zgjedhjen kuvend, ose me pas proces të sakt mrena për mrena, mënyrë që njerëz që eventualisht kanë fuqi elektorale, mos më rebelu. Nuk ka qysh mos me sijet derit e ajo tem. Qështja tjetër është të deputet që vinë prej zonave të ndryshme, partit politike, kujtoni vitin 2009 edhe legislaturën e parë, kanë pas jashtë zakonisht shumë kujdes që në listën e vetë me prioritet me pas deputet prej tona zonave. Kjo nuk ka ndodhë për shkak të zemrës mirë, për shkak të gjenjave të mira, po për shkak se nuk kanë guxu me lënë zona pa përfaqësu me listë, se nuk i kishin marrë vota. Përfaqësimi ma i egrë zonal ka ndodhë në momentin kërë në hapë listat, për shkak se ekziston një zonë zgjedhore. Edhe jo në grumullu votus në për zonat caktume, edhe në për lista të hapura, kanë ardhë deputet masivisht prej zonave caktume. Disa zona kanë metë pa deputet fare. Shemë, tha mori, Prizreni e ka një deputet shqiptar, o qyteti dytë më i madh i Kosovë. Tash, kjo nuk është, kjo që ka po thomë nuk është as racist, as kundër pakica, o është kretë njëjtë, amo nëse një qytet që është i dytë më i madh i Kosovë, ka vetëm një deputet shqiptar, pra nuk e Prizreni, është banale. Dhe kjo ka ndodhë me listat hapta. Me listat mbyllë dhe i ka pas 7. Për shkak se partitë politike janë kujdes në përfaqësu mirë. Çka po na ndodh në total? Edhe po përmbylli se po ligjin është ajo që kanë kohën. Po na ndodh që me lista të hapta. Kret çka po ndodh në tavolinë. Po ndodhin komisionarë të vërgus, që diktohen prej dikujt, po ndodhin njerëz që grumullohen në për zona të caktuara dhe votojnë vetëm njerëz të vet, përderisa është një zonë zgjedhore, edhe kret çka kemi synuar kur i kemi hap listat, na ka ndodhur kundërta. Total na ka ndodhur kundërta. Unë po them që listat e mbyllura munden me urduk provizorisht si cenimi demokracisë. Po fundi-fundit, demokracia dhe parti politike, pjesëmarrja publikut dhe antarësisë në votime në për parti është demokraci. Nuk mundet me pas demokraci në si përfaqe përderisa parti politike asilodhen pra të punë edhe i manipulojnë komisionarë. Këtë që ka thash është këtë praktike, pak ka të bëj me filozofi. Mirë po, mund të them që edhe fundi-fundi edhe filozofia antike ka dalë pak prej praktikës. Kosova duhet me qenë afër natyres njerëzore me cilën punën nuk përdori shpreje tjetër. Natyra njerëzore nga ka tregu që ka tendencë me abuzu me vota për shkak se e ka mësu rrugën njerëzën. Ka mësu qysh. Nëse nuk kemë me thjeshtu procesin, nëse nuk kemë me mëri me i pas rezultatet e zgjedhjeve natën kur votohet, edhe në listat mbyllura e kemë natën që votohet. Prap kemë me pas problem, dhe nëse ka me pas parti politike cilat nuk kanë me i pranu rezultatet e zgjedhjeve, Kosova ka me hynë një cikl jashtë zakonisht problematik për një kohë, dhe në të shënë të pakten për një dekade. Më falin nëse zgjata, falin e.